Në vazhdo në takimeve me lideret botrorë, si Papa Francesku e Patriarku i Patriarkane së Kumenike të Stambolit, Vartolomeu i par, lideri botrori Bektashinve, shënë të e ti Hadjide dhe Edmond Brehimaj, zhvilloj një vizit 5 në Rumani, iftuar nga deputeti i Parlamentit të Rumanis, Pogdan Alin Stojka dhe Lidhja e Shqiptarve të Rumanis. Gjëtë këse vizite, Krygjush i Butror, Baba Mondi, u takua me disa titular të besimeve fetare, me vikar patriarku në patriarkanës ekumenike ortodokse të Rumanis, Varlam Plojsternau, me vikar peshkopin e kishës luteriane, Daniel Zikelli, arqipeshkvin metropolitan të Bukureshtit, Monsignor Aurel Perka, meftiu në Bukureshtit, Murat Jusuf, por edhe me zvendës kryetarin e domuset deputetve të parlamentit të Rumanis, Vasile Daniel Suciu. Në këto takime, shëndëria e ti ha gjitë dhe dhejtë mund brehimej, foli për odlin që luen besimet fetare në botë, si pas ti ato janë e duhem parë si faktor që të qojë në forcimin e paches dhe dashurismit dispo popujve dhe kombeve. Në kohën që po për përjeton shuqëria e sot me njerëzore, Në të gjitha takimet të theksua se dialogu, komunikimi janë të domës doshëm, dhe të gjitha besimet duhet të ecin dhe të përqojnë rrugën e pajgjës e dashuris, rrugën e mirëkuptimit dhe komunikimit me styre, se vetë mënyrë për të siguruar pajqen. Gjatë vizitës e ti në Rumani, Baba Mondi undale dhe në disa pika historike kulturore, me styre në kishën ortodokse të shënkollit në Bukuresht, e një si kisha e shqiptarve të Rumanis, ku ka mësuar në Shqip Fanoli, kërë i bëtrori Bektashimve, për sëriti rolin e rëndësishëm të besimeve fetare për të ndërtuar një shëqëri në pajqe dhe dashuri.